Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 në Lucern dhe japim sim online në matematik nga Zvicra. E kem ditën e premte 23 prill 2021 dhe jem të provimi i maturës. Një sime integral, apo integrali. E kem funksionin ln pi nga x në fuqinë e 3. A e rishkrym në ln pi plus ln x në fuqinë e 3 apo ln pi plus 3 herë ln x. Si duket integrali? I kem dy terme kryesore, ln pi, integrali nga ln pi është thjesht ln pi multiplikuar me ln pi multiplikuar me x. Ln pi është thjesht një vlerë, dhe më thonë ln pi është barazi logaritëm me bazë e nga pi, apo e në cilën fuqi është e që të rezultojë në pi. E kem pa këtë në disa, në dy leksione, dhe thëtë logaritmi natural nga pi është një tjetër vlerë, dhe kjo thirret vlerë irracionale, dhe thëtë është shkon deri në infinit pas presjes. Në është thjesht një pik një 4, 4, 7, 2, 9 e kështë më radhë. Me tjera fjallë, kjo është një numër, dhe thëtë është ln pi është sigur me marë pas, po në këtë rast është një pik 1, 4, 4, 7, 2 e kështu me radhë. Multiplikuar me x plus 3 ln x. Na e kem formulën këtu. E kem shkru n x multiplikuar me ln x minus 1. Dhe kjo është ln pi x plus n, në këtë rast është ta, në cilën fuqi? Kem në fuqin 3, apo e kem rishkru këtu formulën tonë. Ln nga x në fuqin n, apo n multiplikuar me ln x, është do të thot aj n, është ky n këtu, të cilën e përdorim, dhe shkrim 3x ln x minus 1, dhe kjo rezulton e ln pi x plus 3x ln x minus 3x. I izolojmë x dhe kemi këtu ln pi plus 3 ln x minus 3. E rishkrujmë në x ln pi plus ln x në fuqin e 3 minus 3. Dhe tani i bashkojmë termet. A është mirë kjo? Po, kjo është në regull. Në regull është po. Imë këtu ln pi multiplikuar me x në fuqin e 3 minus 3. Ja, kjo është integrali jonë. Ln, po e përsëriti. X multiplikuar në klapa. I gjithë këtë termi tani se vjenë është në klapa. Ln pi x në fuqin e 3 minus 3. E kontrollojmë shkurtimisht, e kalkulojmë derivatën nga kjo funksion. Dhe marim këtu një ekspresion pak ma thjesht, ku i kemi të gjithat e ndama, sa dhe të thëtë ln pi x plus 3x ln x minus 3x. Derivati këtu është ln pi plus, këtu i kemi produkt regl, reglën e produktit, dhe thëtë derivatin nga termi par është 3 multiplikuar me termin e dytë ln x plus termi par, 3x multiplikuar me derivatin e termin të dytë, një pjestuar për x. Dhe këtu minus 3x, a derivatit tjë është minus 3. X dhe x largohet, x dhe një pjestuar për x largohen, dhe kem këtu ln pi plus 3 ln x plus këtu 3 plus 3 minus 3. Dhe kem këtu ln pi plus
ln x në fuqinë e tretë, i bashkojmë dhe këto, ln pi, multiplikuar me x në fuqinë e tretë. Dhe shohim se, është identik me funksionin ton, të cilën e kemi nga fillimi. Dhe me tjera fjalë, ja këtu, integrali është korrekt.